Paris Gjihani do të qëndroj në burg të paktën deri në përfundim të etimeve për vdekje në një 35 vjeqari të komunitetit Rom. Njari e ndodhur në brëmjën e 15 korikut në lajgjen zinëgjira të Gjirokastrës. Gjushtarja e qështjes blerta që vendosi masën e sigurimit personal arrest me burg, bazuar në provat e prokurorit Julan Qafka. Gjergj Almasi u gjeti shtrirë në tok nga policia, pas një telefonatet të mbëritur në salon operative dhe ndëroj jetë rrugës për në spital, si pasoj e plagve në kokë, për prokurorin, vrasja nuk ka qënë paramenduar, por ka ndodhur në rethana aksidentale, 35 vjeqari është tyrë dhe është goditur me sendet të forta, teksa 5 të rinjë të komunitetit romë zieshin me njëri tjetrin. Organi akuzës ka pamjet e kamerave të siguris, teksa Gjergj Almasi bje në tokë, ku për pasoj ka gjetur vdekjen nga goditja në kokë. Arrest me burg, gjukata vendosi dhe për bashkëpunëtorin e Paris Gjihanit, Andon Ahmetin, 18 vjeqë, ndërsa janë lënë në detyrim paracitje dy adoleshentët në gjë 16 vjeqë dhe më vë 14 vjeqë për shkak të moshës e mitur, ata akuzohen për mos krimi, pasi kanë qenë të pranishëm në momentin që kanë do vrasja dhe nuk e kanë raportuar në polici.